Kisha ndërhy atë dhe kisha kërku ndihmë për dikuna. Kisha mundu me ndalë. Isha mundu me ndalë në najfarë mënyre. E kisha thirë një të rritën edhe isha mundu me zgjithë konfliktin me fjallë. Kisha thirë dikën ma të rritën që mund më marrë me këtë punë edhe mos me lanë që atë senë me ndalë. Është nderë për mua që të jem pjesë e kësaj konference, e organizuar në kuadër të një fushate e cila është kthyer tashmë në një platformë të përvitshme të përkushtimit tonë të përbashkët në luftën kundër dhunës me bazë gjinore. Fushata globale 16 ditëve të aktivizmit kundër dhunës me bazë gjinore është dëshmi se në përpjekjet për ta luftuar dhunën familje dhe dhunën e cila është me bazë gjinore, është i domosdoshëm një solidarizim i vazhdueshëm dhe angazhim i përditshëm. Fatkeqësisht, dhuna gjinore mbetet një problem i madh dhe ndonë se janë bërë hapa domethënës për avancimin e kuadrit ligjor dhe ngritjen e ndërgjegjësimit, të gjithë e dim se ende kemi shumë punë për të bërë. Nëpërmjet përmirësimit legislacionit ekzistues janë krijuar mekanizmat qëndrueshëm për mbrojtjen e të mbijetuarve të dhunës, ndërsa institucionet tona janë më të përgatitura tash për t'ju përgjigjur nevojave të viktimave të dhunës. Si që dini, Kuvendi Republikës Kosovës vitin e kaluar e ka hartuar dhe e ka miratuar nismën ligjore për parandalimin dhe mbrojtjen nga dhuna në familje, dhuna ndaj grave dhe dhuna e cila është me bazë gjinore. E këtë jemi përpjekur me harmonizu me konventën e mirë njohur të Stambollit. Ligji një llojet e ndryshme të dhunës, duke përfshirë lëndimin fizik, seksual, psikologjik, ose edhe ekonomik, por edhe dhunën ndaj grave në politik, ngacmimet e ndryshme, si dhe ngacmimet seksuale në internet. Një prej elementeve më të rëndësishme të këtij ligji është fakti që ai trajton rëndësinë e reagimit ndër institucional, për të asiguruar mbështetjen gjithëpërfshirëse e cila ju nevojitet viktimave. Ne jemi të vetëdijshëm se përkundër gjitha këtyre masave ligjore dhe institucionale, edhe plot fushatave të tjera vetëdijsuese që kanë ndodhur dhe po ndodhin, progresi nuk është i kënaqshëm, përderisa rastet e dhunës ndaj grave nuk është që kanë psuar rënje të ndjeshme. Kjo na bën të mendojmë që nevojitet një qasje holistike ndaj këtij fenomeni përmes një strategjie të gjerë që i trajton të gjithë aspektet dhe të gjithë faktorët që direkt apo indirekt ndërlidhen me këtë problematikë. Ne duhet të fokusohemi në zhvillimin e një edukimi të hershëm që i promovon vlerat e barazisë dhe të respektit, i cili mund të ndihmojnë në ndryshimin e normave dhe heqjen e barierave gjinore. Kjo është një mundësi për të krijuar një mjedis dhe një kulturë të re që e refuzon me çdo mjet dhunën në çdo formë. Krahas forcimit të kuadrit ligjor që e garanton neve pra që kryerësit e veprave të dhunës me bazë gjinore të mbajnë përgjegjësi, ne po angazhohemi gjithashtu për të përmirësuar sistemet tona të mbështetjes, duke ofruar mbrojtje ligjore, mundësi që viktimat të rehabilitohen, mbështetje pastaj psikologjike, e cila është shumë e nevojshme, strehim të sigurt dhe mundësi ekonomike për viktimat e dhunës që të mund të riintegrohen në shoqëri. E kam thënë edhe më përpara, por nuk është kur e mjaftueshme me përsërit që ky fenomen luftohet jo vetëm me mekanizma institucional, pra nuk janë të mjaftueshëm vetëm mekanizmat institucional, por kjo është përgjegjësie për bashkët e shoqërisë.
se cili prej nesh ka obligim special që të angazhohet dhe të punoj për një shoqëri të barabartë dhe pa dhunë. Platforma të tilla të diskutimit, si kjo e Satmja, janë gjithmonë të mirëse ordra për të ndarë eksperiencat tona që i kemi, për të nxjerrë mësimet e nevojshme, si dhe për të identifikuar hapat e mëtejshëm që do të ndërmarrim, andaj unë veç ju dëshiroj punë të mbarë dhe produktive në këtë konferencë. Ju faleminderit. Dhuna nuk është vetëm një akt, dhuna është një plagë që na sfidon si shoqëri. Një dështim kolektiv që kërkon një përgjigje të guximshme dhe të vendosur. Ne jemi këtu sot për të mjaft. Mjaft me indiferencën, mjaft me justifikimet, mjaft me heshtjen që na bën bashkëfajtor. Kosova ka bërë hapa përpara në shumë drejtime, por suksesi ynë si shtet matet më së shumti nga ajo që ne si institucione bëjmë për më të doptit dhe për më të pambrojturit. Dhe sot dhuna në familje dhe dhuna me bazë gjinore vazhdojnë të jenë sfidat tona të mëdha. Statistikat nuk janë vetëm numra, janë gra dhe vajza, bura dhe fmi, jetë të thyer dhe ëndra të shkatruara. Janë histori që nuk duhet të përsëriten. Çdo akt dhune nuk ndëshkohet, është një thirrje e heshtur për dhunën e radhës. Ne nuk mund ta lejojmë këtë. Sot dua të jem e qartë. Lufta kundër dhunës me bazë gjinore nuk është një kauzë e një dite apo e një fushate. Është një luftë që kërkon përkushtim të përhershëm, angazhim të gjithanshëm dhe koordinim të gjitha forcave të shoqërisë. Jo vetëm sot, por sot dhe çdo ditë tjetër. Ashtu si që është edhe slogani i kësaj fushate. Si Ministre e Drejtësisë, jam përkushtuar çdo ditë të mandatit tim, për të siguruar që ligjet të mos jenë thjesht fjalë në letër, por armë të fuqishme kundër dhunës. Përmes politikave adekuate, ne po forcojmë mekanizmat ligjor, po rrisim ndihmën për strehimore dhe organizatat që merren me çështje sociale dhe familjare dhe po fuqizojmë gratë përmes masave të punësimit. Përmes politikave dhe aktiviteteve konkrete, po angazhohemi për të parandaluar dhunën dhe për të mbështetur viktimat. Ligjet i kemi avancuar, por ligjet si të vetme nuk mjaftojmë. Ato kërkojnë zbatim, dhe ky zbatim kërkon guxim e profesionalizëm nga të gjitha institucionet, nga ekzekutivi, po ashtu edhe nga policia, nga prokuroria dhe nga gjykatat. Kërkon që të gjithë ne të jemi të papajtueshëm ndaj dhunës. Dua të theksoj këtu një çështje thelbësore. Dhuna nuk është vetëm një problemi grave. Nuk është një problem me të cilin duhet të merren vetëm gratë. Ajo prek familjet, komunitetet dhe kombin ton. Nuk duhet ndryshojmë narrativën, por duhet vazhdojmë që ta luftojmë derisa ta eliminojmë këtë. Burrat dhe djemt duhet jenë pjesë e zgjidhjes, jo të heshtin përballë problemit. Të nderuar pranishëm, nuk mjafton që të reagojmë vetëm pas tragjedive. Përgjigja jonë duhet të jetë parandaluese, edukative dhe transformuese. Edukimi në shkolla, mbështetja për viktimat dhe ndëshkimi i rrept i dhunuesve janë tre shtyllat kryesore që duhet të udhëheqin për pjekjet tona serioze. Sot, më shumë se kur është e qartë se lufta kundër dhunës kërkon unitet, kërkon përbashkim forcash. Mund të kemi dallime në mendime, mund të kemi dallime në qëndrime, mund të kemi dallime ideologjike, por asnjëherë, asnjëri nga ne nuk duhet në asnjë mënyrë të pajtohemi me dhunën dhe të amnistojmë dhunuesit. Prandaj duhet jemi të bashkuar, institucionet, shoqëria civile, qytetarët e mediat. E kur jemi këtu, thras edhe njëherë dhe me zë të lartë që mediat
të jenë aleati ynë. Që mediat të mos amnistojnë dënuesit. Ditëve të fundit, jemi përballë me probleme serioze, të cilat edhe si qytetare, edhe si nën, edhe si grua, edhe si ministre, edhe si koordinatore për parandalimin e rasteve të dhunës në familje, uroj që të mos në ndodhin asnjëherë. Dhe kjo thirrje nuk është sulm ndaj medjave. Kjo thirrje është që mediat të jenë aleat. Dhunuesi nuk duhet të amnistohet. Dhunuesi duhet të marë përgjegjësin për krimin që ka bërë. Institucionet e drejtësisë duhet të merren me dhunuesin dhe nuk është puna e mediave që të pajtoj partnerët. As ligji për ndërmjetësimin nuk e lejon që dhuna në familje të ndërmjetësohet. Prandaj edhe sot i thras që të jenë aleati ynë, që të ruajnë viktimat, që të mos i riviktimizojnë ato, t'i mbështesin ato, të mos i paragjykojnë ato. Sigurisht që vlerësoj rolin e madh të medjave në Republikën e Kosovës. Por lutem shumë që të kenë kujdes të shtuar në mënyrën se si i trajtojnë këto raste. Rëndësia e kësaj konference është evidente me shtimin e frikshëm të dhunës me bazë gjinore viteve të fundit, duke u kthyer në urgjencë kombëtare ndërmarrjen e hapave për të parandaluar këtë lloj dhunje dhe femicidin. Më vjen mirë që një konferencë e tillë është duke ndodhur sot, sepse kjo tregon shumë për përkushtimin e vendit tonë dhe institucioneve në luftimin e këtij fenomeni. Por në të njëjtën kohë ndihem keq, ashtu edhe sikur ju të gjithë, që tani në këtë epokë e kohë kur po jetojmë, duhet të flasim për një dukuri e cila shtyp gruan dhe vazhdon të mirëmbaj patriarkatin. Fatkeqësisht, dhuna me bazë gjinore është një problem me të cilin ballafaquhen shumë shoqëri anë këndë botës, por që ka arritur një shtim enorm të rasteve pas pandemisë, e cila e kaploi botën para gati 5 vitesh. Shoqëritë gjithandej janë munduar të gjenë mekanizma për të luftuar dhunën me bazë gjinore, por që zhdukta e këtij fenomeni ka qenë e pamundur deri më tani. E pamundur nga që akoma nuk kemi arritur që të ndryshojmë mendsinë e familjeve për barazinë që vajzat dhe djemt kanë. Ose thënë më mirë, do duhet të kishin që nga lindja e gjithë jetës së tyre.